Për herë të parë, si nën kryetari i PD-së Rrit Themelimit, Gazbend Bardhi kërkoi normalizimin e parlamentit. Pas mbledhjes së grupit të deputetëve në Selim Blu, u drejton Sali Berisha. U shpreh se është i gatshëm të ulet në tryezë me socialistët, por kushtet nuk ndryshojnë. Kërkesat që opozita ka paraqitur në mënyrë institucionale dhe zyrtare janë kërkesa kushtetuese. Për këtë, zgjidhjen e kanë në tryezë të zbatojnë rregulloren e parlamentit dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Por deri më tani, dakordësia me majorancën duket ende larg. Ajo që varet nga vullneti i majorancës është nëse Edi Rama dëshiron apo jo që Shqipëria të ketë një parlament funksional. Vetëm pak orë pasi u emërua si zëvendës i Sali Berishës, Bardhi e cilësoi si përgjegjësi të radhës dhe jo si një privilegj. Është përgjegjësi, nuk është as post, as karrikën, situatën ku ndodhet Partia Demokratike dhe opozita në tërsi. Aludime se antarët e këtij kau opozitar kërkojnë fundin e aksionit në parlament, Bardhi hodhi poshtë. Jo, nuk ka asnjë koleg që kërkon ndërprerje të aksionit në parlament, ka diskutime mbi vijushmërinë e aksionit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike sipas Bardhit do të vijojë aksionin politik në kuvend.